Jam përkujtuar ditën e sotme e dy dëshmorët, Midi Kostani dhe Kiço Greço, të cilët kanë dhënë jetën 80 vite më parë në mënyrë heroike gjatë luftës së dytë botërore. Përfaqësues nga organizata e familjeve të dëshmorëve dhe organizata e veteranëve, janë mbledhur sot para bustit të dëshmorëve, Midi Kostani dhe Kiço Greço në bulevardin Shën Gjergji në Korç, për të vendosur buqeta me lule në nderim dhe respekt të sakrificës së këtyre djemve që dhanë jetën në lule të rinisë. Ka qenë kryetari i organizatës së familjeve të dëshmorëve Niko Riza, i cili ka shpjeguar detaje rreth ngjarjes së 80 viteve më parë, kur dy të rinjtë ranë dëshmorë. Sot kujtojmë në ditën e 80 vjetorit të rënies të Midi Kostanit dhe Kiço Greço. Dy të rinjtë ma dy të rinjtë që dhanë jetën për lirinë e Shqipërisë, për lirinë e Dheut. Ngjarja filloi më datën 24 korik të 80 viteve më parë, kur grupet komuniste të rrethit të Korçës planifikuan djegjen e zyrave të fashës. Në atë ditë, kur u ndërprej gjithë ndërlidhja elektrike dhe ndërlidhja telefonike me gjithë rrethet dhe qytetet përreth, edhe me qendrën në Tiranë. Pasi u doqë në mbrëmjen, u bë një alarm i madh në tërë rinin korçare dhe tërë popullin e Korçës. Dy të rinjtë u burgosën pasi u zonë në befasi nga patrulla armike në pjesën e sipërme të Korçës në çezmat e reja. U burgosën, u torturuan disa ditë në mënyrë shumë qenëzore, derisa pushtusi, vendosi dhe i vari të dy në litar në datën 6 gusht të 80 viteve më parë. Midi Kostanin e varëm po këtu ku ishte një bashk në qendër të Korçës dhe Kiço Greço në varin pazarin e Korçës. Pas varjes së Midi Kostani dhe Kiço Greço, si gjithë opinioni publiku alarmua, ndërsa kanë qenë të shumë të ata që shtuan edhe më shumë radhët e partizanve duke kërkuar çlirimin e vendit.